Përveç këtyre shiritve dhe rrethojave që janë vendosur, asnjë tregues tjetër nuk është se në këtë zonë janë duke u kryer punimet. E punimet që janë duke vazhduar në këtë pjesë në lagjën Prishtina-Re e kanë dëmtuar këtë rrugë të vetme e cila shfrytëzohet nga banorët që jetojnë në atë pjesën sipër e që tani pasi është dëmtuar edhe kjo rrugë, ata janë bllokuar tërsisht. Vetëm kalimtarët, pra këmbësorët të cilët kalojnë përmes kësaj rruge detyrohen që të kalojnë në këtë gjendje e cila ka mbetur dhe që po rrezikohet jeta të gjithë banorëve të kësaj zone. Ujtë u prish, rruga u prish, na kemi metë mshiren e Zotit. Që sa kushtë? Që 3 javë ditë, atë një mujë. Edhe pa ujë, herë vjen, herë zjen, pa qarkullim, une ju metë me kam që shtu, së për di ka u shku. Që fa problemi? Une e kam në infektume, kam më morë antibiotik, 2 ditët. Në më anë ka 2 maturë kam më morë, ju metë kërkajsë. Që që të jabot ashtë? Shdi, që e pe edhe vetë, të raqë, të pitë poshtë. Musha diqysht në i kërë që ka o poshtë këne, nëse të mjëtë më kanë zonë dytë atje në altë të shpia, zdi ka i qësë. Unë i kumarë të rapit që kjo është dita e 5-6-8. Kam nestra edhe mas nestë dhe ritajten kumë marë terapijune. Së më qarë pa marë 2 ditë. Kështë që këta asë policinë i thirëm, pëthojnë s'kem që ka bojmë. Inspekcioni vjen që të silet, veç silet që sajde s'kem që ka bojmë, une nuk e di ku shko që ka bojmë këtu. Në qofë se ka shtet dikun, po përndo këtë që s'ka shtet. Për neve dvezit ka shtet, amon për këtat majtë s'po ka shtet. Dikush këtu, po dyshoj, une dyshëm e kam, që dikush këtu, a bojmë madhe, nuk është të venuazë. Ne ndërtus i banesave, ashtarë këtu ka fillu diku ka qërshori edhe me gërmuje. Para 3 javë dite, kjo ka ditë fërt mirë që kam bëshem, para 3 javë dite oshem, kemi shku në komune, gjitha instanta që janë komunale, mirë po kanë intervenu pak edhe ato me vështërsi shumë të mloja, e ka riparu pak, e ka sanu pak, mirë po prap kjo oshem, edhe na kemi metë në gujumë krejtë, kemi metë dhe ma honë bëllën. Kjerët unë kanë metë në bëllë, nuk kam asë ka shkajtë e mjeku, jam të morë infuzion që 7 ditë, 12 ditë ku më morë që ku është, mirë po këtu është problemi shumë i malë. Shkojmë komunë, nuk në delë kërkush, bojmë kërkesa, qojmë i mela, krejtë, kërkush nuk në përgjigjet. Një ditë kemi qenë me një kolegë këtu me një këshi, të drejtori tha është në takim nuk nga dul, kemi nejt aty drejtorin Florian Dushin, kemi nejt që aty me prit, deri sa del pe i takimi, thë ishë në takim, po se besa që ka qenë në takim, kemi nejt, mas më rëmë erdhë policia, na thërën një patrol policis, erdhën tha, keni marrë me neve stacion policis, pëse porrën i këtu, unë e di që komuna është më i shëpjë qytetarëve, jo, morë më në largu prej atyt. Unë nuk lejoj, pa orë mi shqyrtu e problemin që atyt. Nuk lejoj, se që se nënë policia u këmina. Unë një kësë ndoj më. Se dini kush është pronari? Sekretarisht. Edhe mund pa orë. Si ka ardhur leja këtu në me punime këtu në sistemin e kryesorit? Se di kush është, aty unë jam përgjegjës për nëse punohet pa leje me metanol punë. Kjo është katastrofë që jetë tonë. Sa i zonë, që mor me këtë punë, ka të kon porshë. Një tjetër inspektor, o du i zaven su. Ma i lomë dhe në këtë ishë nuk e kohë. Kush është kjo inspektora, më i me dita e më në bjamë? Lomë në kumpe, e i që jesë si për në kohë. E aj njërë në qërë me bagerë dhe në betërinat, të vëjë. I këmë poshë është një këmë që të rastë, ne këmë po, po konë bahere, po se di që sotë. Qa ka punë inspektori, qa inspektor që se ka zonë, nuk e di qa ka në lomë,
ka rrit mja bo një vendim për ndërprerje të gjitha punime dhe në sanimin e rrugës, si pas ligjit që shka. Po. Edhe mundet mja bo një gjob që ka bo domë, që ashtë kemë kompetenze. Po. Ta është onë dhe kompetenze ju vjo me onë. Inspektori tjetër, qaj graniti që ka bo zonë, bashkë haj është në punë. Unë për që ta pe thonë, ajte bënë një ankesë për shkrimë, du për i ditë spari, i medlat, zyrtare, sene, mune, e mësë me i këthyje, ma vonë, prokuroria, gjyqë, ka shta ndërmerdi, apo ne, e të na ujnë, me zi, stopë.